Nuk munde më, nuk jam as mami jo dhe as mësuese jo, te Kiara dhe Luizi nuk japin dot fund debatit të tyre. Mbrëmja e dishme ishte e trazuar për çiftin e shtëpis Luiz Kiara, të cilët debatuan pasi kjo e fundit kaloi kohë me Oltën dhe jo me Luizin. Nëse përqafime dhe puthjet lanë për shtypjen si gjithçka u mbyll ditën e sotme, rikthehen dhe njerë vëmendja tek debati i mbrëmshëm. Dhe është Kiara e lënduar që i flet Luizi dhe i tregon se nuk mundet më kështu. Ajo mund të rrijë me këtë dëshiroj në shtëpi pa e patur Luizin mbi kokë, i thotë se ka vetëm 3 muaj që e njeh Liria për të është luksi më i madh, si brenda ashtu dhe jashtë shtëpisë. Debatin e plot sigurisht ato e patën në të tërë ditën.